Ju jeni zoti Thoma 73 vjeç. Po. Sa pension merrni dhe sa harxhoni në ditë? Unë pension marr 400, harxhimi ditor është mbi 10.000 lekë dita. Në mëngjes unë e kam vetëm një kokërvesë zjera. Po në drek? Në drek, qa të bëj gruja, një vjell, na një jetë, gjithë zakonshme. Po për darkë, për shambull? Darkë mund zakonisht nuk konsumoj, sepse kam edhe ndaluar me dietë, po do hanë në qikë kosë, ose në qikë dalë, asë tjetër. Po kafe? E, kafe pim, se ne jemi moshatarë tani, edhe kur pim kafe, na njerë, edhe cigarja, na dëmta. E pini në lokale, po e bëni vetë? Jo, unë më shumë e për një shpijin, në fakt. I lache, vetë mund se nejme dytë smurë, vetë mund duha gati 100-100 lekë se janë të shtrejnë ato të shkretat, me rimbulsim ato që marim ne nuk rimbulsojnë, këshu që... Po, shpenzime për të gjithë muajnë pastaj, sa ju shkojnë? Shkojnë sa të duash ato qënë, se vetëm drita ujë që na vinë aty të më nëse janë rritu këto qmimet e ujtë dhe të dritës. Unë paguaj gati 78.000 lekë me ujë me dritën vetëm në muaj. Po së në ndimojnë kalamajtë, këptojnë që jemi në vështësi të mëmë.